Dhe do të kemë në këto momente në lidhje të drejtpërdrejt korrespondentin ton Teodor Gjerga, i cili ndodhet në harkun e Përditësës. Teodor, të përshëndes. Teodor, në këto momente që flasim së bashku, si është situata? Atëherë, Bruna, duhet të thënë që pas dy ditësh është bërë mundur zhbllokimi i hyrjes së qytetit të Shkodrës, pikërisht në vendin ku ndodhem tani, i quhet ndryshe harku i Përditësës, i cili prej dy ditësh ka qenë i pushtuar nga uji dhe forcat e ushtriz, por dhe policia kanë bërë të mundur devijimin e këtij segmenti dhe kanë lejuar hyrjen në qytetin e Shkodrës vetëm nëpërmjet njësisë administrative të gurit të zi. Si shihet pra, duhet të thënë që në momentet që ne flasim, ka një tërheqje të ujit dhe edhe sipas sipërfaqes që tashmë ka dhënë zyrtarisht Bashkia Shkodrës, e cila ndodhet në ujë, ka një tkurrje me rreth 150 hektar. Aktualisht në pushtetin e ujit ndodhen rreth 2420 hektar tokë, kryesisht në njësitë administrative të anës së malit, të njësisë administrative të gurit të zi, por dhe dajqit dhe zonave të tjera për rreth. Duhet thënë që me kalimin e kohës mund themi që edhe reshjet kanë pushuar dhe situata paraqitet tetë e qetë me përjashtim të zonës së Obotit, e cila sërish ka një prani uji në rrugën hyrëse të saj, duke lejuar që banorët të futen vetëm nëpërmjet makinave të ushtrisë, pasi makinat më të ulta e kanë të pamundur që të çarkullojnë në këtë zonë. Gjithashtu duhet të themi që në të gjithë bashkinë e Shkodrës ka një qetësim dhe një tërheqje të ujit, ndërsa vijon që personat të jenë të evakuar. Janë rreth 36 familje të cilat vijojnë të jenë të evakuar dhe janë të vendosura një pjesë e tyre në konvikte, ndërsa pjesa tjetër kanë zgjedhur që të shkojnë në afërsi të banesat të afërmet të tyre. Aktualisht në këtë zonë ku ndodhen takova dhe personat të cilët ishin të evakuar dhe me largimin e ujit kanë zgjedhur që të shkojnë dhe të shikojnë çfarë bëhet në banesat e tyre këtu në zonën e Përditësës, ndërsa sërish ajo që më konfirmojnë është që pavarësisht tërheqjes së ujit, sërish ka prani të ujit pra brenda banesave, gjë që do të thotë që pavarësisht se uji ka filluar të tërhiqet, sërish situata vjen të jetë problematike. Gjithashtu, mund të themi që ditën e sotme nuk është çliruar vetëm rruga hyrëse në qytetin e Shkodrës, por edhe ura e Baçallekut që tashmë i është rikthyer çarkullimit normal, ndryshe nga sa ka ndodhur që nga mbrëmja e ditës së djeshme. Pra, nëse ndodhemi në këto kuota shkarkimesh, ku duhet të thënë që ka pasur një rënje të ndjeshme të shkarkimeve në hidrocentralin e Vau të Dejës, nëse vijojmë në këto kuota mund të themi që situata është në kontroll dhe e menaxhueshme dhe pavarësisht si shohim pas krave të mi, ndodhen sërish të makinat e ushtrisë, por dhe varkat, të cilat ndodhen për çdo lloj agravimi të mundshëm të situatës për të ardhur në ndihmë banorëve. Sërish, aktualisht themi që situata është e qetë dhe nëse do të vijohet në këto nivele dhe nuk do të ketë rreshje, çdo gjë mund të kthehet shumë shpejt normalitet. Po. Në zona që kanë qenë më të rënduara, Teodor, përsa i përket rreshjeve të shiut që kanë shkaktuar dhe përmbytje, ka patur probleme me furnizimin me energji elektrike? Po, në fakt ka disa njësi administrative të cilat kanë pasur probleme me furnizimin e energjisë elektrike. Më problematike ka qenë ana e malit, ku duhet thënë që ka pasur ndërprerje të herpasëshme të energjisë elektrike. Forcat e OSHE-s ndodhin në terren dhe të paktën nga komunikimi që kemi pasur, shumë shpejt do të bëhet e mundur që të rikthehet linja elektrike dhe të ketë furnizim normal me energji elektrike. Edhe në malësinë e madhe ka pasur ndërprerje të energjisë elektrike, sidomos në zonat e thella malore, në zonën e Vermoshit, ku ditën e sotme ka patur dhe rreshtet e para të dëborës në zonën e Vermoshit dhe të Lëpushës. Duhet thënë që aty ka pasur probleme sa i takon në rrjetit të amortizuar të transmitimit të energjisë elektrike, por popunohet për rikthimin në normalitet të kësaj situate. Një detaj më lejo të shtoj, Bruna, me afrimin e natës duhet thënë që temperaturat kanë rënë ndjeshëm në qytetin e Shkodrës dhe për ato personat të cilët kanë prani ujë në afërsi të banesave të tyre dhe nuk kanë pranuar që të evakuohen, duhet thënë që situata është paksa më e vështirë, pasi edhe
dhe lëndët drusore të cilët ata në të shumtën e rasteve përdorin për të ngrohur, duhet të thënë, jeshtë lagur si pasoj e ujit në afërsi të banesave të tyre dhe si pasoj nata për të mund tjetë më e vështirë. Pavarësisht që në gjitha rastet duhet të thënë që Komiteti i Emergjencave i mbledhur në prefekturën e Çarkut Shkodër, por dhe punonjësit e bashkisë së Shkodrës kanë qenë gjatë gjithë kohës në terren për të monitoruar dhe për të verifikuar nëse ka nevojë apo ka raste emergjente për të ndihmuar dhe për të zgjidhur këtë situatë. Momentalisht, siç e thashë pak më parë, situata paraqitet e qetë dhe shpresojmë që nuk do të ketë agravim të mëtejshëm. Mirë, Teodor, falenderoj shumë për përcjelljen e këtyre informacioneve nga Shkodra, konkretisht nga harku i Përditës, aty ku ndodhet edhe korrespondenti ynë, por për të bërë një raportim, le themi, të situatës pothuajse në të gjithë qarkun e Shkodrës.